pa diskutim. Po kur e pashtë pranishëm, që do të thotë, si ta rezojmë të? Po, është pak e vështirë, duhet me pa deklaratën, ose me dju deklaratën e ti për të gjetë një lloj, për të gjetë një arsye. Jo, vetë prania, ne merrem me praninë. BRICS-i nuk është një organizatë ilegale. BRICS është një organizatë legale e cila mbledh disa vende, ka një lloj qëllimi, ka një lloj qëllimi që është më së shumti ekonomik, po natyrisht mbas qëllimit ekonomik fshihet edhe qëllimi politik. Ka një lloj rikthimi të një biçim ligjërimi antiperëndimor që i ngjan deri diku ligjërimit të viteve 60 për antikolonializmin, i cili ka vazhduar deri vonë. Ka një tentativë për të zëvendësu deri diku ose për të ndërtu organizma, organizata, cilat janë si alternativë e një bote dominume nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës përgjithsisht. Kombet e bashkuame në njërin krah nuk funksionojnë dot pa prezencën amerikane, por në krahun tjetër mund të ndjehen edhe pak të paralizuar nga gjithë kjo situatë. Nga kjo situatë. Nga ky lloj çrrin tim. Paralizuar apo rudiment, pa vlerë. Është e vështirë të thuash se sa pa vlerë ose jo mund të jetë një organizatë e tillë, por unë nuk besoj që nuk ka vlerë. Besoj që ka një farë vlere dhe nuk të mendoj që është gjendja 38-ës, por unë jam i bindur që të paktën edhe nga pikpamja politike BRICS-i do të zëvendësoj ose do të tkurri rolin që kanë SBA-ja dhe Bashkimi Evropian pa shkatruar rendin ekonomik global. Ajo që është bindë gjithë dhe akord që rendi ekonomik global është ky që është. Nuk ka zëvendësim. Si nuk ka? Ai po diskutohet që moneda e re që po pretendon BRICS-i ka sjell dosjelli fundin e dollarit. Nëse ka një lloj fundi historie, fundi i historisë së klapa është kapitalizmi. Nëse ka një fund historie. Për momentin në të cilin flasim, në çkupim është kapitalizmi se forma organizimit, forma organizimit marrëdhënieve ekonomike është kjo, nuk ka alternativë tjetër për momentin. As këto vende që shef këtu nuk kërkojnë ndryshimet mëdhaja në strukturën ekonomike. Kërkojnë ndryshimin e dirigjendve. Po? Ndryshimi po nuk është pak. Pa, absolutisht. Deri dje s'kishin as zë. Jo më përfaqësim organizata dhe në pikën që po tentojnë të bëjnë një monedhë të re. Natyrisht që si thua, qarkullimi i kapitaleve, investimet e mëdhaja, sepse Kina është zhvillu me kapitalet euro-amerikane është zhvillu. Që do të thotë që është zhvillu me kapitale euro-amerikane për ata që po na dëgjojnë? Nuk është zhvillu me kapitalet e ligjësia e kapitalizmit është. Po mirë, është zhvillu, po aktualisht sot. Ka një vend, aktualisht ka një vend, ka një është zhvilluar me investimet e huaja direkte. Me investimet e huaja direkte. Ka një vend i cili ka një surplus kapitali, i cili surplus kapitali ka kapital më tepër se sa që ka nevojë të konsumohet, ta reinvestojë, nuk e reinveston dot në ambientin në të cilin ndodhen, gjen një formë tjetër reinvestimi. Për ta reinvestuar, okay. Kështu janë zhvilluar, kështu zhvillu Britania e Madhe me kapitalet holandeze në shekullin 18. Kjo është qarkullimi. Është zhvilluar Evropa pas luftës dytë botërore me kapitalet amerikane, është zhvillu Japonia pas luftës dytë botërore shërin grejt me kapitalet amerikane, kështu janë zhvilluar këto vende. Tashti është e natyrshme që këto vende, të cilat zhvillohen në plan ekonomik, të kërkojnë edhe një zë ndërkontar. BRICS-i përgjigjet kësaj logjike. Po se sa vetë vendet kanë qëllimet përbashkëta, kjo mbetet për tu parë. Sepse interesat globale që mund të ketë Kina mund të binë nesër pas nesër në ndesh me interesat globale që mund të ketë India apo edhe Rusia. Rusia gjendet në një pozitë vështirë, po unë kam të nuk për mënyra se si Rusia është sjell, edhe ka kërku penetrimin në Afrikë nëpërmjet Wagnerit e nëpërmjet elementëve që janë edhe më problematik se sa një penetrim direkt kolonial, sepse mbështeten mbi iniciativa gjysmën private, mbështeten nga shteti, iniciativa predatore, siç ishte në Afrikë të Jugut ku në Afrikë në Republikën e Afrikano-Qendrore, ku Wagneri ka plaçkit paga shumë resurset natyrore, kjo ka qenë logjika. Pra Rusia edhe pse është e paaftë ose s'ka mundësitë ekonomike për të pasi penetrim klasik, kapital, edhe infrastruktura etj., prap mund të bjerë ndesh me Kinën. Pra mund të ketë konflikt me Kinën. Vetë Rusia.
vetë Rusia, Brazili mund të ketë aspirata fjera vjen në Afrikë. Po mirë, dhe, dhe Shëbahat kanë le të themi përplasje me Francën apo përplasje me Gjermaninë. Shëbahat kanë sa i përket interesave ekonomike. Shëbahat kanë zëvendësu Francën në Afrikë nga vitet 2000 pa ndonjë problem shumë të madh. Nga vitet 2000 e zëvendësuan Francën. Ka një rikthim të Francës. Po. Ka konflikt me Rusinë. Ka qenë është më fluid raporti që ka shtetet bashkuara të Amerikës me vendet e BE-s sesa ç'është, sesa mund të jetë njëri tjetrin. Sepse ai bazohet në një logjik klasike të balancës fuqisë. Pra këta janë vende të cilët janë bëhen bashk për të balancuar shtetet bashkuara të Amerikës. Po asgjë këta vende nuk i bashkon. Nuk i bashkon përveç se izolimit apo për të izoluar. Tashi për të sfiduar ndofta në një mund të ketë një krizë ekonomike që mund të zbalancojë fuqinë. Krizë ekonomike, vetëm një sekondë ndrit. Jo ndofta nesër mund të ketë në të ardhmen mund të ketë një krizë ekonomike ta spostojë epiqendrën e zhvillimit ekonomik nga Shëbaja drejt këtyre vendeve, atëherë pastaj do shohim se si do të ndodhë. Tani po themi shumica e këtyre vendeve kanë konflikt me njëri tjetrin, sidomos ata që janë nazi. Domethënë ti ke problem Rusia me Kinën, Kina me Rusinë kanë probleme territoriale, në cilat janë përmendur. Bile edhe në strategjinë që ke, për shembull ai Dugini, për shembull në librin e vet, që është geostrategjia, që është ai libër që flet edhe për Novorossin, pra atë pjesën e Ukrainës, Novorossia që është zona e Ukrainës që duhet ta kapë Rusi. Në ata i e flet në mënyrë qartë cilat duhet jenë sunimet imperialiste të Rusisë për të zhvilluar në botë. Po. Sepse Rusia është një shtet imperialist. Por nga krahu tjetër këtu janë edhe hatërmbetjet e vjetra, po themi të Kinës, në mënyrën se si Rusia e vjetër imperialiste është zhvilluar në drejtim të Kinës, pra ka kapur territorin drejtim të Kinës, në një kohë që Kina ka qenë e dobët në perandorët e saj të fundit, domethënë vitet 1900. Po, i kemi lënë brapa ata Putinin. Në takim kur ata i kemi lënë pas. Ato tani nuk i kanë lënë brapa. Po, mirë, siç i la Gjermania me Francën, Gjermania me Anglinë, çfarë? Jo, bile që të flasim, ka pasur edhe një mbase publiku, nuk e di, po ka pasur një luftë midis Rusisë dhe Kinës dhe Bashkimit Sovjetik. Bashkimi, një konflikt kufitare. Konflikte kufitare, domethënë, në të cilën ka ndalë aty bile me një avantazh lehtë Kinës për disa rajone. Dhe Kina vet në këtë drejtim, pra nuk është se i ka shumë qejf këtë punën e kufive të berjor, domethënë. Në mënyrën se si Mongolia është një shteti pavarur me ndihmën e Rusisë, në mënyrën se si është marrë Mançuria, që është një pjesë e Mançurisë ka kaluar në Bashkimin Sovjetik dhe pastaj ka kaluar në Rusinë. Pra ka një konflikt tjetër. Edhe që Kina ka një konflikt me Indinë, India ka konflikt me Pakistanin, Irani mbështet, Turqia mbështet Pakistanin, India kishin atë bile një kërkesë e Turqisë tani për të afruar, është bllokuar nga India sepse mbështet Pakistanin. Pra gjithë këto vende që janë sidomos nazi kanë konflikte me njëri tjetrin. Dhe nuk shuan, konflikte që nuk shuan. Të cilat ti nuk e shef në bllokun perandimor. Pra, jo, i kanë shëshuar. Nëse ka një situatë, dinti maskojnë masë. Nëse ka një situatë e cila i përngjan paka shumë momenteve historike të parë luftës parë botërore, sot, është rajoni i Azisë së Largme. Pra vendet cilat janë Japonia, Korea e Jugut, Filipinet, Vietnami, po fusim një pjesë të vendeve. Epiqendër është Kina. Kina cila ka konflikte për ishuj, për resurse, ka me Tajvanin, me Japonin, me Filipinet, ka probleme me Vietnamin. Nuk është një situatë e thjeshtë. Samuel Huntington, kur ka bërë librin për plasje civilizimeve, e shifte kufirin kinezo-rus si një linjë konflikti për balje të dy civilizimeve të ndryshme. Edhe i citonte shumë edhe presionet demografike që ka pas në kufirin kinezo-rus për shkak të emigrimit palishëm të një pjesë të popullsisë kineze drejt Siberis, dhe ku gjasat mund t'je në t'artmen që ky lloj emigracionit përkthehet në një sedentaritet popullsisë dhe një përmbysje të ekuilibrave etnik, cilat Rusia i ka shumë problematik. Mos harrojmë që është një territor shumë i madh, po i banuar nga shumë pak njerëz.
Po të rikujtoj dhe një detaj, në Japoni, në Tokyo, ka një afër pallatit perandorak, është një tempull në cilin janë varrosur shumë nga ish kriminalet e luftës. Qeverisë japoneze aso kohë, dhe për herë aty afër mund të ketë gazetar kinez ose korean, të cilët rrinë dhe mundohen të gjejnë nëse këto të vdekur nderohen apo jo nga zyrtar japonez, kush vjen për vizitë etj. Gjë që të bën të kuptosh që është një botë e cila pak të nazia largme, ku problemet janë të mëdhaja. Edhe në, i vetëmi fond që nuk ka probleme të mëdhaja është Amerika Latine, po dhe aty për shumë para të sa kosh, doli lajmi që para rreth 2 muajsh, që Brazili pretendon një pjesë të territorit të një prej Guajanave që ka në kufi. Pra dhe atje, territorit verior, dhe atje problemet janë, nuk janë pakta. Që ta mbyllim punën e Brexit, Endri, a jemi në një përpjekje për të dhënë fund fuqisë së dollarit, dhe fundi i fuqisë së dollarit në fakt është fundi edhe i fuqisë së Shtetet Bashkuara të Amerikës, se këtë pretendon në BRICS. Kjo është frika më e madhe. Kjo është një projekt shumë i vjetër i BRICS-it për të krijuar jo vetëm sistemin e transaksioneve, pra në asnjë alternativë të SWIFT-it, por sistem transaksionesh. Jemi tek pika që duan të krijojnë një monedhë të re. Prit se. Po, dakor. Ishte pjesa e dytë e fjalës. Okej. Pra, jo vetëm krijimi sistemi transaksioneve, po ishte njëkohësisht edhe krijimi një monedhe të re. Për të, po themi, balancuar, jo vetëm balancuar, po edhe për të zhdukur influencën e dollarit në tregtim botëror. Tani, kjo ka disa problematika, e para punës njërë, po themi, mënyrës e si funksionojë të shtete. Ti ke shtete në cilët normat e inflacionit lëvizin nga 0 në 50% ose mund shkojnë në 200%. E kupton? Pastaj kthehen në 3%, pastaj edhe një gjë që shkon në kundërshtim total me një monedhë stabil. Është pamundur. Është pamundur të shkojmë bashkë një monedhë stabil ku vendet e tua u fluturon inflacioni nga 0 në 300%, domethënë. E para punës. Dhe kjo ndodh sepse këto janë vendet në cilat vërtet zhvillohen me forma kapitaliste, po janë vende diktatoriale, në të cilat mënyra se si shfrytëzohen resurset, mënyra se si zhvillohen ekonomitë, janë në dorë të njëjtit, po themi përkapim rastin e Rusisë, mënyra se si shfrytëzohen ato, plus ke rastin e Kinës, në të cilën ke zhvillime të tipit të ekonomia jote varet nga, pra, në qose i ai që është lider i Kinës mendon që Alibaba është zhvilluar shumë, bën një kritikë edhe Alibabës i shkojnë aksionet nga 300 dollarë i shkojnë 70 dollarë, domethënë i bie vlera me katër fish. Pa, kjo e bën pamundur. Pastaj ke vende si puna e Turqisë, në të cilën inflacioni një herë 0, një herë shkon 50%. Aktualisht që flasim, inflacioni në Turqi është 50%, pra që pretendon të futet në BRICS. Ke vende si Brazili, në të cilën demokracia është një herë kalon në një ekstrem, një herë kalon në ekstrem tjetër, pra kalon në majtën e djathtë. Pra, gjithë të bëjnë të pamundur krijimin e një monedhe stabil. Përveç monedhe stabil. Dhe kështë ideja një monedhe stabil është dopsimi i Shtetet Bashkuara të Amerikës, si fuqi dollarit. Përveç monedhe stabil, ka dhe një problem tjetër. Problemi është që, kur ti e ekonomi emergjente, ti nuk mund të zhvillohesh duke i shitur vetës. Sot që flasim, aktualisht, volumi tregtar i Kinës me Rusinë është 2%. Pjesa tjetër është janë vende perëndimore të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Pra ti nuk mund të shkosh në kundërshtim pra të zhvlerësosh manevrën. 90% është pjesa tjetër, 2% është volumi me Rusinë i Kinës. Po me Indin, pra, po mund të ketë me Indin, po më pak me Indin me këto tjerë. Kryesisht janë drejtim të Afrikës, me 2-3 gjë të mëdha të Amerikës. Okay. Pra nuk është se aq në këto drejtim. Që do të thotë, ti po nuk mund të ecësh në ekonomi konkurrente, janë ekonomi konkurrente me njëra tjetrën. Dhe ti përveç faktit që ajo është pjesa tjetër, pra ti nuk mund të shkosh vlerësosh dollarin kur ti ndërkohë shet në ato vende në të cilat përdoret dollari, domethënë sepse i bie që ti jetë kundërproduktiv për ty, i bie që të falimentosh ekonominë tënde. Ke pastaj faktin që siç e përmendi, kthesi që është fakti i që ti e ekonomi konkurruese, pra tani në Afrikë do shiten produktet kineze, do shiten produktet indiane.
Njërë në dy. O do shite Tata. O do shite Tata si makina, ose do shite ajo që ka Neo, apo që mund kene ata bënd. Pse jo të dyja, për shumull edhe Benci dhe Renault. Dhe sepse mënyra se si, pra, mënyra se si kur ti je vendi varfër, është ndryshe kur ti je një vendi pasur dhe fillon e gjen marrveshje me një tjetër që mos konkurron me një tjetër siç është BE-ja, domethënë, në cilën vendi është i stabilizuar dhe ke një. Po kur njerëzit e tu janë duke thritur për buk, ti e ke shumë të vështirë që djesh fjalën me një tjetër që thua, po prit se unë do të nxjerr produkte më lirë se ti dhe dalë dje. Pra, këto janë gjëti. Plus, ka edhe diçka tjetër që nuk e përmendëm deri tani, në momentin që u bë BRICS-i, Arabia Saudite nuk mori pjesë. Pra, Arabia Saudite, e cila është një nga lëvizjet kryesore të tregut të naftës, dhe vetëm kaq, po është një nga mbështesat kryesore të dollarit si monedhë. Irani është bërë pjesë. Po, Irani nuk është lojtar kryesor në tregun e naftës, siç është Arabia Saudite, nuk është tregtar kryesor në mbajtjen e monedhës së pra, edhe Arabia Saudite mori pjesë në një takim që u mbajt në Evropë midis vendeve të Bashkimit Evropian dhe vendeve të Maçove. Po, pra, dhe ai princi që ishte atje, çoi ministrin e jashtëm për të marrë pjesë në BRICS, po vetë personalisht mori pjesë në Evropë për treguar që jo është më rëndësishme Evropa për ne. Kjo monedhë, kjo puna e monedhës në cilën edhe tregtia e naftës bazohet te dollarit të tjerë, është më e vështirë për t'u arritur nëse ata e kanë si objektiv. Qoftë praktik, qoftë edhe teorik, sepse është e vështirë, qoftë në ana praktike, qoftë në ana teorike, duke qenë se janë vende që janë. Që ka dhe Mahmud Abbas. Emergjente, po, ishte edhe ai kërkoi që të bësh pjesë e Autoritetit Palestinës. Po, kërkoi. Putin kërkoi domethënë zgjidhje në shtet të pavarur Palestinën. Dhe ata janë, domethënë, gjithë kjo situatë ekonomike i bën. Po Serbia që ka marrë pjesë dhe Vučić i vetë. A mund të ta shpjegoj, është pak më thjesht kjo. Në rast se ke një botën perëndimore në klapa, me gjitha ato problemet që ka. Por në krahun tjetër ke të pakënaqur. Një pjesë e mirë e këtyre vendeve që janë të pakënaqur, bëhen pjesë e BRICS-it. Dhe pjesëmarrja në BRICS është më tepër një formë për të ngritë një lloj stature ndërkombëtare, pra për të pasur edhe peshë më të madhe negocimi, qoftë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, se sa një përpjekje e pasër dhe sinqert për t'i zëvendësuar. Për t'i zëvendësuar. Po keni, aty kemi Erdoganin. Erdogani luan paktën me sa po duket një lloj loje, balance, mes Shtetit të Bashkuar të Amerikës edhe Rusisë. Së fundmi kanë dekomisionuar sistemin e raketave që blen nga Rusia. Çfarë do thotë kjo? Këtë sistem? Dekomisionin pra e kanë nxjerr jashtë. Pse është e vërtetë? Po, është e vërtetë se S-400-ën e kanë nxjerrë, duan ta shesin, Rusia nuk i lejon ta shesin, por e kanë nxjerrë nga sistemi kombëtar i mbrojtjes. E kanë nxjerrë nga sistemi kombëtar, por nuk i lejon ta shesin Rusia, vetëm kaq, po që ka dalë nga me sa mbaj mund të blejnë avion të avancuar nga vendet perëndimore dhe nga kushtet ishte më duket se F-35-ën, sepse po ta shohësh Greqia ka marrë të drejtën për të bler F-35-ën sot, si avion që është avioni më i avancuar sot në botë, dhe kjo e vjen një pozitë superior si për orë në raport me Turqinë. E Turqia nuk ka resurset ekonomike për të ndërtuar një avion, paktën sepse është maja e mbrojtjes. Pra maja e mbrojtjes është kesh një industri aviacioni, edhe Evropa sot e bën me konsortiume të mëdha, jo një vend që zhvillon një avion dhe me sa do ky ishte raporti, pra që të blente që të kishte akses Turqia në teknologjinë perëndimore, dhe të paktën sot perëndimi atë përparsinë e ka akoma tek gapi teknologjik që ka me këto vende. Pra këto vende janë teknologjikisht të varura nga perëndimi. Kjo shkoj në anën teknike. Në anën teknike është e tipit tillë. Domethënë sistemet e mbrojtjes kundërerore, domethënë S-400 që ato, radarët gjithto marrin të dhëna, marrin data. Pra kur ti fluturon me avion sipër, ai të merr dhëna. Dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk donin që sistemet ruse, sepse ato aksesohen në rusët, pra S-400 aksesohet në rusët që janë Rusi, të ketë të dhënat teknike të avionëve F-35, qoftë edhe F-16, qoftë edhe çfarë lloj avioni tjetër që është produkt i teknologjisë lartë. Prandaj si japin të ketë të dhëna në radarin e S-400, secili pastaj këto dhëna teknike shkarkohen dhe shkojnë në Rusi.
Pra, në këtë moment, në momentin kur ai i blokoi, jo vetëm këtë, po i blokoi edhe F-16-ën Turqisë. Evolucionin e F-16-s. Po, evolucionin e F-16-s pikërisht për këtë arsye sepse nuk donin që dënat teknike të avionëve të pasuroheshin në dënat e radarëve të mbrojtjes kundërerore. Ky është një rast, ky është një rast, por mund të ketë raste të tjera. Mund duket shoh edhe Al-Sisin aty të ka qenë Egjipti, po. Po, Egjipti po, kërkon. Edhe Egjipti, edhe Egjipti është fuqi, është interesante për shembull rasti i Egjiptit. Qofse shef në pamje të parë pjesëmarrjen në BRICS, mund duket si tentative për t'u kundërvon Shtetet Bashkuara të Amerikës, por po t'shofesh rolin që ka Egjipti sot në lindjen e mesme edhe raport me konfliktin, ti kupton që në fakt roli i Egjiptit është më tepër i një lloj tentative për të ngrit pozitën e vet më tepër se sa ti kundërvihet apo ti jetë në trashtohet një lloj aliance anti-amerikane, anti-perëndimore. Për ta përmbledhur çik më alla shqiptarçe. Imagjinoni një qytet si Puna Vlorës. Një qytet si Puna Vlorës. Në të cilin, në një lagje të grumbulluar zanin Çavushin, atë që është Gaxhajin, etj. Që janë të fortët e lagjeve aty. Dhe në krahun tjetër ke një shtet normal, demokratik, dhe ti si qytetar i thjesht, ku do shkoje ta bëje pazarin? Ku do shkoje të punoje? Kjo është, ajo, interesant si analogji edhe pse kam kundërshtim, po s'kam kohë. Tani, Endri, do zhvendosemi pak tek lufta Ukrainë-Rusi. Do më kemi komunikuar dhe bashkë përsa i përket asaj kërkesës Zelenskit për që i ka bërë të paktën një ofertë për paqe. Përsa i përket mundësisë për zhvillimin e një bombe bërthamore për 3 javë, okay, se qishtë. Duhon ma elaboro pak se kemi komunikuar, po... Shika, për të përmbledhur, ose për dëmë sa kontekstin, në 1994, Ukraina ka qenë vëndi tret në bot për në fuqia bërthamore. Bashkë për Kazakistan, ka qenë fuqia ka qenë i treti për në numri, sepse ka pasur... E para ka qenë Shtetet Bashkuara të Amerikës, e dyta ka qenë Rusia dhe e treta ka qenë Ukraina, sepse ka pasur jo vetëm raketa ndërkombëtare, por ka pasur edhe mbushje taktike bërthamore që përdoreshin në fushë betejës, që është një tjetër, ka pasur rreth 4000 mbushje të tilla, domethënë. Përveç 1000 ca që ka pasur në raketa. Ka pasur jo vetëm ka pasur raketa, por ka pasur edhe platforma për lançimin e tyre bombarduese T-22 etj. Që janë Tupoleve, këto që janë platforma për t'i lëshuar këto rakete. Dhe me insistimin e Shtetet Bashkuara të Amerikës, me insistimin e Clintonit, me insistimin e Jelcinit në atë kohë, presidenti Kravçuk që ka qenë atë kohë, duket i Ukrainës, është detyruar që të lëshojë gjithë arsenalin e vet dhe t'ia japi në drejtim të Rusisë. Pra t'ia japi Rusisë si po. Dhe Rusia merrte përsipër pasaj që ti demontonte. Dhe në shkëmbim të kësaj, ai do merrte garanci, mori garanci teorikisht nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, nga Britania e Madhe dhe nga Rusia për të garantuar integritetin territorial dhe mos ndërhyrjen e çfarë do lloj në këto palë në politikën e jashtme dhe të brendshme të Ukrainës. Tani me largimin e armëve bërthamore, Rusia e pa që nuk rrezikonte në gjithë madhe që sulmonte, u krijua 2014, në 2014 sulmoi dhe mori Krimen dhe Donbas, një pjesë Donbasit dhe të Donetsk. Në atë moment Zelenski nuk ishte president atë kohë Zelenski ishte një komedian i thjeshtë në televizion. Dakor, ishte Zelenski nisi po, të krijojë. Por atë kohë Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Ukraina dhe Britania e Madhe nuk ju përmbajtën detyrimeve që kishin bërë. Kishin ndaj Ukrainës. Jemi sot. Dhe sot, Zelenski tha, ne shikojmë që nuk ka mënyrë tjetër për të garantuar eksistencën tonë si shtetë. Eksistenca jonë si shtetë. Çfarë do thotë kjo? Nuk ka mënyrë tjetër për të garantuar sepse kemi një shtetë me qëllime agresive në kufi. Një shtetë fuqishëm me qëllime agresive në kufi. Dhe për të mbrojtur në ky shtetë, ne kemi dy mënyra. Ose të antarsohemi në NATO, pra dhe ky shtetë ka vëshësit në sulmojnë ne sepse... Për shkak të aleancës. Për shkak të aleancës. Ose ne zhvillojmë në mënyrë të pavarur armët bërthamore. Zero. Kjo kemi pasur. Kjo është situatë çik pa problematike pastaj. Dhe kjo është tani Ukraina
teorikisht i ka mundësi zhvillerën bërthamore, sepse ka centrale bërthamore, do më thonë, lëndën e pare ka, teknologjia për të ndërtuar armët ekziston, njohuria e inxhinierëve Ukrainës për ndërtuar armë bërthamore ekziston, dhe si pas ishte një shkrim Bildit, në qo se jepesh urdhën e Zelenskit, për 3 javë mund të realizoni një armë bërthamore. Mund të realizohet. Po, mund të realizohet. Është njëta, është njëta situatë e Japonisë, edhe Japonia. Dhe pra, por Zelenski tha, ne mund të bëjmë këtë gjë, por ne nuk duam të ecim në të drejtim. Ne duam që të kemi garancitë tona dhe garancia jona duhet të jetë NATO. Pra ne nuk duam të kemi fuqi bërthamore. Por kërkojmë antarësimin në NATO në çdo kusht, sepse është e vetmja mënyrë. Por të garantuar territorin ton, sepse kemi një shtet i cili na ka sulmuar në mënyrë të padrejtë dhe kërkon që të marrë një pjesë territorit ton. Kjo konferenca e paqes që përmendet pak më parë. Konferenca e paqes ka qenë në fillim të vitit, ka qenë do jetë në Guterres. Jo, ka qenë në fillim të vitit nga ka qenë në fillim të vitit në Zvicër. Po. Dhe ju bë ftesë Guterres dhe nuk mori pjesë. Pra Guterres kur u bë një konferencë paqe. Jo, mendova mos ka ndaj konferencë paqe tani. Po, ai, jo, ai ka ai plani përfitoren vazhdon. Sepse ka bërë një plan paqe dhe thash mos ka ndaj konferencë. Jo, ai ka bërë plan përfitoren, jo për paqen. Plani për paqen ishte në plan përfitoren. Po, plan përfitoren. Ç'është ky plani përfitoren? Plani përfitoren për, domethënë, përfshin mënyrën se si Ukraina të fitojë luftën dhe njëkohësisht të krijojë garancitë për të ardhmen. Pra, si të arrihet fitoria dhe paqja në këtë moment dhe si të garantohet kjo paqe në të ardhmen. Këto janë elementet bazë të planit përfitore, po, që quhet i Ukrainës. Si e shikon deri tani, domethënë, ecurinë e luftës Ukrainë-Rusi? Nga pikpamja ushtarake, ka një përpjekje, Rusia avanson në mënyrë shumë ngadalshme. Ama konstante? Konstante, po pa në një, përsh një avancim shumë konsumus. I cili konsumon në mënyrë të vazhdueshme resurse. Të them një gjë për shkak të konsumon resurset ruse. Për një vit për shkak ka ecur me 0.1% të territorit të Ukrainës. Është një 0.1%. 0.1% të territorit të Ukrainës. Masi se ka objektiv. Duhet masi se ka objektiv, po të do. Nuk ka lidhje objektivi. Është çështje që ta dëgjojmë pak edhe Klenin se lufta ka lufta është një kondit, ka qenë një kondit permanente e njeriu, por nuk është kondit e përditshmërisë. Dhe konflikti ka hyrë në një fazë në cilën është po bëhet i lodhshëm dhe konsumues jo vetëm për opinionin publik në Rusi, por edhe në Ukrainë. Në perëndim, domethënë. Edhe në perëndim po bëhet, është po përkthehet, po bëhet diçka. Në rastin e Rusisë, Rusia mendohet që të ketë humbur 500.000 ushtar, sasi të pa llogaritshme materiali, nga pikpamja ekonomike është një vend i cili po e ndjen peshën e luftës. Kam ikur me opinionit publik në rast se edhe Ukraina dhe Rusia do të vendosen në kushtin për të bërë mobilizimin e përgjithshëm, do të ketë probleme që s'ka ndodhur rreshtit pak në shëvitu mobilizimi i përgjithshëm. Unë kam përshtymin që në të dyja vendet ka një lloj lodhje për sa i përket luftës. Ajo që e mban gjallë luftën është armatimi që vjen nga perëndimi, por ky armatim nuk po suportohet nga material njerëzor. Ukraina sot ka probleme për sa i përket njerëzve që duhet marrin pjesë, pra material njerëzor që duhet marrë pjesë në luftë. Rusia po është në të njëjtën situatë, përderisa thuhet që ka trupa koreano-veriore në është konfirmuar. Ajo që është e konfirmuar, kjo tregon edhe një deri diku edhe dobësinë e Rusisë. Kjo tregon anën tjetër edhe dobësinë e rolit që ka Rusia brenda në BRICS. Pra, edhe tentativa për protagonizëm e Rusisë është një përpjekje pak a shumë e çalë, sepse tregon që Rusia e ka deri diku të pamundur. Lufta ka arrit deri në ka një unë e shoh si kurse në vitin 1917-18, pra ka qenë si kurse lufta përbotrore, një pik të vdekur, ku nuk ka as avancim për para, as thyërit kundështarit, dhe është këtër në një luft artriti, pra një luft në cilin do dorëzohet a i që ka infrastrukturën ekonomike më të dobët, edhe infrastrukturën njerëzore më të dobët. Do të shkojmë tek dorëzimi një pale apo tek një paqe? Te dorëzimi, po është një dorëzim i cili si në kohën e luftën e parë botërore ishte një dorëzim i pa kushte, por jo me humbje të mëdha territoriale.
Pra, deri aty mund të arjet. Ka disa perspektive, ka një perspektive është që Ukraina të humbi disa teritore, po të futet në bëhet pjesë NATO-s. Ukraina pretendon që do të mund të çlirojë territorin, mund të ketë edhe një situatë statu quo e cila mund të arrijet, pra secila nga palët është e lodhur, edhe nuk arrin ta suportoj. Un kam bindjen që edhe sikur Bashkimi Evropian të ketë një lodhje për Ukrainën, prap nevoja dhe për ta mbajtur, për ta furnizuar Ukrainën me armë do të jetë gjithmonë, edhe sikur ndodhi në një gjë të çuditshme Shtetet Bashkuara të Amerikës, prap se prap nuk do të hiqet dorë. Sepse është edhe një mënyrë, është edhe një mënyrë e mirë klapa, jo për fatkesish për popullin Ukrainas, jo, por është edhe një mënyrë për të tregu se cila është pesha e Rusisë. Rusia ka qenë një vend i cili para deri në 2014-15 dukeshte si një fuqi në ngjitje e sipër, e cila ishte moderne, teknologjike, etj., por në fakt tregoi edhe limitet e saj, pra fuqia dytë tregon limitet e vetë. Endri, është pyetur Vladimir Putin për raportin me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe veçanërisht në raportin me Donald Trump. Dhe përgjigja që ka dhënë është që ne jemi të hapur të për çdo lloj bashkëpunimi, sigurisht nuk jemi ne të parë që do të hedhim, e themi, dorën apo hapin e parë, por ne presim që fillimisht SBA-ja të japi, domethënë ti tregoj botë javi botës një sinjal që mund të zgjidhë Donald Trumpin. Më pak a shumë kjo ishte që, ajo që unë lexova. Që ndërën Trumpi ka marrëdhënie personale me Putinin dhe mendon që mund të në kuadër se marrëdhënie mund të sakrifikoj fatin e Ukrainës, e cila fundi fundit nuk është në territor i Shtetit Bashkuar të Amerikës. Kjo është më se e njohur, domethënë se kjo është pra ky do jetë tani Trumpi për sakrifikuar rrezik shumë i madh. Se duhet të kemi parasysh një gjë, çfarë është e drejtë për të bërë, me çfarë mund të ndodhë. Çfarë është e drejtë për të bërë? Në qoftë se është tjetër gjë në çfarë mund të ndodhë. Në qoftë se ti i jep Putinit Ukrainën lindore bashkë me Krimen, atë zonë të cilën tani e kapur me fushën e armëve, Putini, për ata që nuk e njohin Rusin, Rusia është një shtet imperialist dhe mentaliteti i njerëzve që është aty është Rusia e madhe, ne jemi të mëdhenj, ne mund të zhdukim botën etj. Personi tjetër që do vinë mbrapa Putinit, se për disa vite Rusia nuk do ketë fuqi që të zhvillojë një ofensivë në drejtim të perëndimit, sepse e ka pothuajse të pamundur për shkak të asaj që ka ndodhur tani gjatë luftës së humbjes. Por në 10 vjet, 15 vjet, personi që do vinë mbrapa do ketë hijen e Putinit, i cili ishte një do pompohet në media si një person, si një perandor i cili e zmadhoi Rusinë. Dhe ai që do vinë mbrapa do ketë këtë hije dhe do ecë akoma. Tani ka dy drejtime ku mund të ecë Rusia. Ose do ecë në drejtim të Kinës, ose do ecë në drejtim perëndimit. Drejtim të Kinës është pak e vështirë. Dhe sepse Kina e ka bërë të qartë, domethënë edhe kur ka qenë përplasje ruse me Bashkimin Sovjetik me Kinën, ka qenë përplasje në cilat Bashkimi Sovjetik nuk doli mirë. Duke parë dobësinë e perëndimit, përplasja e tij do jetë perëndim. Dhe ata kanë bërë të qartë që është Baltiku, pjesa tjetër. Është bashkimi i Kaliningradit, i cili është si një enklav vete, aty, në tjetër. Pra, në qovë se ti jep dorë Putinit të marrë aty, hapi tjetër, pas 20 vjetës, është që fëmijët tanë do kenë luftë në Evropë. Sepse këshu është mënyrë se si është zhvilluar Rusia. Pra ndaj Macron ka kërkuar ushtrimi evropiane? Dhe, tani, shikëm alternativën tjetër. Alternativa tjetër është, në qovë të se, ti arrin të thyesh Putinin dhe arrin të çlirosh Ukrainën. Pra, ta thyesh përfundimisht ushtrinë ruse. Dhe kjo mund të arrihet, nuk është ata që thonë që nuk arrihet, arrihet. Thjesht perëndimi nuk ka qenë i dhe aq. Për shkakun po themi një gjë, gjithë po të kapësh gjithë vlera e pajisjeve që i kanë dhënë ushtarak ose atyre që janë premtuar në drejtim të Ukrainës, ka qenë rreth 250 miliard dollar nga ana e perëndimit e premtuar ushtarake, në cila një pjesë ka arritur, një pjesë nuk ka arritur akoma, ndërkohë që Rusia vit për vit harxon rreth 100 miliard dollar vetëm për luftën, dhe vetëm kaq që ka pasur dhe potencialin e pothuajse gjithësh Bashkimi Sovjetik, tanke, artileri, aviacion, pra, raporti ekonomik ka qenë gjithmonë në avantazh të Rusisë. Dhe nëse ti këtë raport ekonomik e kthen dhe i thua ti si Rusi këtë vit për luftën ke fën 100 miliard dollar, po unë do bëj 700 miliard dollar, Rusia thyet ekonomikisht.
Dhe kur thyesh ekonomikisht, lufta është ekonomik, është nuk është logjistik kanikur kohët kur lufta të bëheshin me shpata. Sot lufta zhvillohet me ekonomi. Edhe kur bëheshin me shpata, ishte logjistika mbrapa që të mbante, sepse po mos kishe shpatë, thyesh shpata, po mos bëje dot shpatë tjetër, vritesh e, kupton? Pra, historikisht logjistika mbrapa është ajo. Dhe po ka, që themi edhe diçka tjetër. Në rastin e kësaj, nëse ti fiton dhe arrin të shmang, e detyron edhe Rusin të heqë dorë, sepse në Rusi çfarë ndodh nëse thyet Putini? Rusia heq dorë nga ëndra perandorake. Dhe nëse Rusia heq dorë nga ëndra perandorake, krijohen mundësi që në Rusi të dalin njerëz që ta zhvillojnë atë vend në mënyrë demokratike, të bëjnë zgjedhje të ndershme, të zhvillojnë mos ketë më oligark që vjedhin në bën, mos ketë më bandë, mos vjedhin më zgjedhje, dhe Rusia të ecë dhe të futet në familjen e vendeve europiane, ashtu siç e ka ndëruar dikur Pjetri i Madh, i cili e kaloi Rusin nga Azia e kaloi në drejtim të Evropës Perëndimore. Pra, edhe për Rusin vet, jo vetëm për ty, po edhe për Rusin vet, do ishte zgjidhja më e mirë që Rusia të thyej aty. Dakor. Dhe kjo është ajo që duhet pasur parasysh dhe në rezultatin final të luftës. A do i lë